nuara apo aktet legislative që bien në kundërshtim me normalizimin e marrëdhënieve dypalëshe dhe rrezikojnë stabilitetin e sigurinë. I pyetur rreth kërkesave të presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić për Kosovën, një zëdhënës i Departamentit të Shtetit i tha Radios Europa e Lirë se Shtetet e Bashkuara vazhdojnë të mbështesin fuqishëm dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian mes Kosovës dhe Serbisë, si rruga e vetme për të arritur një marrëdhënie paqësore dhe produktive mes dy vendeve. Fundjavën e kaluar, Vučić kërkoi riintegrimin e serbëve në institucionet e Kosovës, përfshirë kthimin e tyre në drejtorinë rajonale të policisë së Kosovës për veriun, kthimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve serb në funksionet e tyre dhe mbajtjen e zgjedhjeve lokale në veri të Kosovës. Komunat në këtë zonë të banuar me shumicë serbe aktualisht udhëhiqen nga shqiptar, pasi banorët lokali bojkotuan zgjedhjet. Kryetarët serb, ashtu si të zyrtarët e tjerë të komunitetit në veri, dhe ndërheqen nga institucionet e Kosovës në nëntor të vitit 2022, kur u rritën tensionet mes dy vendeve për shkak të vendimit të autoriteteve në Prishtinë që kërkuan zëvendësimin e targave serbe të automjeteve me ato të Kosovës. Kryeministri Albin Kurti ende nuk i ka komentuar kërkesat e Vučićit, por kryetari i Kuvendit Glau Konjusa tha se ato janë antikushtetuese.